Të përzihesh me turmën nuk është më sinonim i kalimit pa u vënë re. Avancimi i inteligjencës artificiale për njohjen e fytyrës e bën zhdukjen të jetë të vështirë në një shoqëri që e kalon jetën në rrjetet sociale. Televizionet franceze kanë kryer një test në rrugët e Parisit. Një specialist në njohjen e fytyrës bën disa fotografi dhe i fut ato në një website me pagesë. Elle vient de Lyon, elle est inscrite sur Ajo vjen nga Lioni dhe është regjistruar në faqe interneti si kujdestare fëmijësh. Në faqen e internetit, verifikimi i informacionit është çështje sekondash dhe çdo gjë është e saktë. Çifti nuk e fsheh habin e tij. Është pak sa e frikshme. Një person i tillë që na tregon emrat tan pa na njohur, është e frikshme. Sidomos ne që nuk jemi nga ky qytet, kur mund të heqim veten në një qytet tjetër. Bashkimi Evropian u lejon qytetarëve të kërkojnë heqjen e fotove të tyre nga faqet e internetit, por kjo është më e komplikuar nga sa mendohet. Nëse është një faqe interneti apo një mashtrues me bazë në parajsat fiskale, heqja është e vështirë. Në raste të tilla ju duhet të shkoni tek motorët e kërkimit, t'u dërgoni atyre një kërkesë që t'u fshijnë dhe janë vetë motorët e kërkimit që do të procedojnë. Pavarësisht polemikave, Parisi zyrtar do t'i instalojë ato për të përmirësuar sigurinë për lojërat olimpike të vitit 2024.